Viti 2024 vjen më I thjesht në evidentimin e tipareve. Grimi ka zbutur shkëlqimin vezullues për të shkuar butësisht drejt naturales, duke mos hequr dorë plotësisht nga nuancat metalike. Sot do ju tregoj një grim të trendeve të 2024-s, I cila është një ndërthurje e bukur midis glow-t të shumtë që kishte në vitet 2023 dhe 2024. Më ndiqni. Gjithmonë fillojmë me primerin, I cili është shumë I rëndësishëm përpara çdo aplikimi dhe përpara çdo truku. Tona ka lëkurën më perfekte që mund të ekzistojë. Pjesa më shpresë janë sytë dhe buzët. Dhe ka një shtirje të mrekullueshme në pjesën frontale dhe vetullat që I ka originale. Tani po vendosim primerin, I cili përsëri mbron pjesën e syrit nga të gjitha produktet që ne përdorim. Atëherë po vazhdojmë me aplikimin e toneve të lehta, se gjithmonë para se të vendosësh tonin përfundimtar, duhet krijojmë një bazë. Po përdor rozën e hapët. Po bëjmë kombinim ngjyrash për të thelluar syrin. Meqense vajza ka sy ngjyrë kafe, edhe pse do t'i bëjmë një pastel në roz, ngjyrë pjepër, do t'i vendosim pak nuancën portokallinë e çelët, vetëm thjesht për të theksuar ngjyrën e syve. Tani po hizoj syt me një kafe të lehtë për të kaluar dhe për të mbajtur gjithmonë fazën natyrale, që mos thellohemi shumë. Dhe po hizoj në pjesën e fundit të syve, në vend të penelit dhe të lapsit, po vendos një pluhur kafe. Po e theksoj që të krijojmë pak më shumë evidencë pjesën e fundme. Po pastroj të gjitha papastërtitë që kam poshtë syrit, që në momentin që do përdor fundatinën, mos të kem mbetje. Tani do kombinojmë 2023 me 2024, duke qenë që në 2024 janë dhe nuancat blu, boqelli, jeshile, të metalta. Në këtë rast do harmonizoj. Sekreti I përdorimit të rimelit është që duhet zgjidhësh një herë të duhurin. Dhe të duhurin jo shumë veta e zgjedhin. Burare që më duhet të punoj akoma për të bërë evidencë syrin, formën e syrit, po I hizoj në mënyrën gjithmonë me lapsin kafë, sepse është më natyral. Tani duhet të vendos një lloj spraji I cili I jep lëkurës të gjithit një lloj balancimi, po vendos fondatinën, po e vendos me sponge për mënyrën që të jetë më e përthithshme. Është gjithmonë me bazë uji. Më jep një fytyrë të shkëlqyer dhe të hidratuar në përfundim, për të harmonizuar make-upin, po me të njëjtin tonalitet që kemi, shkojmë deri në pjesën ku ka dekolten. Dhe po ta shikosh e ka njësh. Tani do bëjmë prerjet e lehta me concealerin në pjesën e syve. Konturimi shërben për të harmonizuar portretin e vajzave.
kam pudër minerale, e cila na bën të njësojmë lëkurën, na heq ngjyrat e tepërta dhe na lejon në këtë rast të mbajmë shkëlqimin e duhur dhe pa kimikate, pasi është ajo që do përsisi dhe sidomos në këto vitet e fundit që pudrat kanë vajtur, pudrat minerale kanë arritur të bëjnë edhe me kolor, që ti nuk e nevoj fare të vendosësh fontatin. Imi përsëri me një pudër, pak me nuancë, sa për të njësuar ngjyrat. Ky është një blush roz. Të cilin vendosim me delikatesë pjesën e mollzave dhe e shpëtajmë shumë mirë që mos përthithet shumë nga lëkura. Tani do t'i vendos pak highlighter të lehtë, jo shumë dominant, pasi tham që këtë vit highlighteri është zbutur disi. Pëlqen ta shpëndaj pak a shumë me lehtësi në të gjithë pjesën e fytyrës, që fytyra të ketë pothuajse e gjitha një nuancë dhe e shkëlqyeshme. Tani po kreh vetullat. Po japim formën e duhur dhe formën e bukur që dona ka, pasi ka një vetull të pahequr. Përdor një rimel me ngjyrë fiksues për vetullat. Që në thëndë që më duhet ngjyrë, unë t'i jap. Dhe në këtë rast kam një vetull natyrale. Por është në preferencat e make-up artistëve dhe në lukun që ato duan të pasqyrojnë, që t'japin perfekcionin dhe vazhdimësin për të definuar vetullat. Ndështoj pak nuancë roz, shumë të lehtë, të cilën dhe ta sfumoj, kremoze, dhe përdor gjithmonë produkte kremoze, që të mënyrën e shpërndarjes e kam më të lehtë. Bardhën e përdorim kryesisht për të dhënë volum buzës. Në tek buza duhet kemi shumë kujdes. Duhet krijem në mendje në konturim, pasi dhe ajo, si çdo pjesë tjetër e fytyrës, nëse nuk janë njësoj, krijohet një lloj disbalance. Ne jemi drejt përfundimit. Modelja Dona Sina është studente e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Pasioni për të bukurën dhe fotografinë e ka ngjitur në podet e modelingut, ku pikas për portretin e saj dhe afeksionin me celuloidin.
Në portretin tim, si që ta dhe vetë Eva, unë kam sytë që duaj gjithmonë të teksoj dhe të nëzirë në pa, edhe nuk e dipë që më përqenë gjithmonë molzat që t'i bëjë të kuqe, dhe më të në blashe më përqenë shumë. Konfidenca që t'i jetë grimi është tjetër gjë, t'i jetë në t'ndijesh më e sigur në vetë vete, sidomos edhe në gjyrat që ti do të bësh, për shëllu ke një vend dhe duhet ndijesh më konfidente. Nëse ke një grim të mirë, është akoma më mirë. Vetë puna ime ma kërkon që unë të guxoj me trukun, unë punoj si modele, kështu që her pas herë më duhet që të guxoj me portretin, kështu që mund të them që kam guxuar goxha. Make-upin e rënduar të errët, sytë për shumë të nëzirë shumë, trendet e syve që theksojt paneli i gjatë, i nëzirë.